Koordinatorja e marrëdhënieve me publikun e Partisë Demokratike Grida Duma kallëzohet penalisht në Prokurorinë e Tiranës për mashtrim. Kallëzimi është depozituar nga shtetasi Albert Pali, i cili akuzon direkt Grida Duman dhe Roland Regjon, të cilët kanë pasur në bashkëpronësi kompaninë ndërtimore Christian Construction për vecimin e apartamenteve të ndërtuara në pallatin mbi truallin e tij. Pali pretendon se ka qenë pronari një trualli prej 281 metër katror në rrugën e Di Durhan, pronë të cilën me anë të kontratës së sipërmarrjes dhe aneksit të kësaj kontrate, ja ka dhënë për ndërtim dërtuesve Roland Regjo dhe Grida Duma. Sipas një kontrate të lidhur në vitin 2005, Duma dhe Regjo në përfundim të pallatit detyroheshin të kalonin në pronësinë e kallëzuesit 3 apartamente me nga 2 dhoma dhe një kuzhin, me sipërfaqe totale 283 metra katror. Kjo marrëveshje sipas kallëzimit nuk është respektuar dhe përpasoja i kanë ndjekur rrugët ligjore, duke e paditur penalisht në Prokurorinë e Tiranës, Grida Dumën dhe aksionerin tjetër, Roland Regjon. Mësohet se veç kësaj padije, kompania në fjalë ka dhe 15 procese gjyqësore. Në fakt, në vitin 2010, Duma është tërhequr nga kompania Crystal Construction, duke i shitur 30% të aksioneve që i kishte bler në vitin 2002 për 5 milion lekë të reja, ortakut Regjo.